Që doni mu falë, shkoni falë në xhami e këtu. Ju prap besoni në prralla. Në rrena të kota. Edhe mundohu pak ma shpejt thash me kry qëtu për sot se shtash vjen buha e po vërtet. O, heq sani. Edhe. Babi gjithë o ka një rreth qështu. Po na prej ti e kemi që t'jetë qëre, luks. Fabrikën pej zeros që, çfarë fabrike e bëni tash? Gjën e ka të madhe. Me djalë temin? Po. Pse a ben? Djalin tënd e pash tu dalë prej xhamie. Djali jem u përzi me ata njerëz. Po. Hajde shpejt më thirr, kejt. Kush është këtu? Po, po. Të vijnë para meje, të shpejt. Po djem, hajde, hajde se po na thirr shefi. Po diçka naj lëvizje a ke mujt me vrejt apo me vëzhgu që e dëmton imazhin e fabrikës tonë? Këqyr, mirë është mos me përzi ti veten shumë tu, me këqyr drejtimin tënd, punët e tua. Nashta vjen një ditë që edhe baba e kupton. A je tu kuptu? Krejt qato dosjet lej qaty mi tavolin, po a pe sheh qato qaty? Po. Qaty lej, qaty. Okej, hajt, a di çka, hajt se po çuna po nis na tash po vi edhe takohemi aty, a bën?